Mbrëm në Galerina Arteve në Tetov, artisti Selam Abdiu ka hapur ekspozitën e tij të parë personale të titulluar Motive të vendit tim, me pikturat të cilat janë punuar në teknikën akuarel të arteve figurative. Në këtë ekspozit janë ekspozuar rreth 104 piktura akuarel, të cilat artisti Selam Abdiu i ka punuar për 4 vite. Parafërsisht periudat e me thënë cilën unë e komponu këtë kas gjatë të 4-5 vite, edhe teknika është pak si teknik pak ma e veçan, nuk është teknik e veçan, për është teknik cilë dhe me thënë e kam ri për tri, unë është teknik e cilë është e lanë me në harejes, pra është teknika akuarelit, nuk është teknik që nuk njifet, do? Teknik dhe me thënë njoshme. Unë e këmë zgjithë këtë përshkak se më ka pëlqimë më tepër, duke të teknika cilë ka një kreativitet ma të veçan për teknikëve e tjera dhe është edhe një teknikë e cila bën pjesë domethënë atë karakterin tim, është teknikë që domethënë më tepër më kalon për shtypë puna e shpejtësisë së kësaj. Procesi i teknikës akuarelit domethënë dallon prej teknikave tjera për vajt akrilit, por atë edhe një fokus më tepër tek kjo. Në këtë ekspozit morën pjesë personalitete të ndryshme nga sfera e artit dhe kulturës, si profesor Miftar Mehmeti dhe piktori Ridvan Aliti, të cilët vlerësuan lart punën e artistit Selam Abdiu. Ekspozita e Selam Abdiut për këtë moment është një risi. Në këtë galeri, sa e mbaj mentun e që nga vitet 1967, këtë ka punu edhe ma herët, për unë si i ri në atë ko, edhe deri sot e kësaj dite, të rallën ekspozitat të teknikës akuarel. Jemi bindet, tash mbas mendimit tim se i vetëmi shqiptar, i Maqedonisë, shqiptar nga Maqedonia, i cili në mënyrë serioze ja qas teknikës më të vështirë të pikturës akuarelit, është Selami. Prandaj neve me këtë ekspozit, është një ekspozit e mirë pritun, gati që një vjet ne e dim se Selami do të na befason, edhe na ka befasu. Selam Abdi, si akuarelist, nuk është njërë vetëm të ne, por zënin unë ja kom di edhe nga në e Shqipërisë, kom pas rast taktuar me një Helidon, i cili bën takimin e gjithë akuarelisteve botënor, ka fitu një projekt të tilë, i cili gjdo vita, atë gjdo 2 vita, 3 vetë nuk e di si e ka rekull, në mesin e tyne akuarelisteve botënor, në librin të kuaj bënë për medhe, është edhe Selami. Këtë ma ka të regu vetë organizatori i bienalit apo trienalit të akuarelit evropian apo bednore si ka. Dështë është tomë edhe një dërpiktor të parë që të tovë që i ka dhënë rësi akuarelit, pëse është një teknik shumë e fështirë dhe duhet të kapën potezet, motivet dhe të pëzrejti me herën e parë. Kështu që Selami ka dhënë një kontribut shumë të madh në akuarelin, pasi thash edhe pak më parë se është hera e parë që dikush punon në Tetov. Dhe më rëndësishme është se ka kap, do thotë, objektet më të vjetra të qytetit. Ka kap disa objekte, disa motive që janë ndoshta të harruar, janë të prishur. Ndryshe artisti Selam Abdiu është lindur në fshatin Slatin të Tetovës. Ai ka mbaruar fakultetin e artit figurativ në Universitetin e Tetovës në degën e pikturës. Më herët Selam Abdiu ka qenë pjesëmarrës i disa ekspozitave kolektive dhe atyre ndërkombëtare në teknikën e akuarelit në Fabriano të Italisë dhe Festivalin ndërkombëtar të akuarelit në Tiranë.